Kene pagave na nuk mund ta quajmë vetëm rritje këtë, sepse unë nuk e shoh rritje. Kjo është vetëm një tentim apo manipulimi i blerjes së votës. Sepse nëse kryeministri Kurti gjithmonë është thirrur se ne çdo vit kemi bërë rritje të pagës, nuk do thotë që ka bërë rritje. Çka quajmë rritje të pagës? 6,80 €? Jo, kjo është fyrje për qytetarët e Kosovës. Mendoj që qytetarët janë mjaft të vetëdijshëm për rritjen të cilën e ka bërë tash, sepse është një kohë fushatë dhe pse tash pikërisht e mori këtë vendim. Qytetarët janë shumë të vetëdijshëm. Kjo është manipulimi i blerjes së votës. Në vitin tash po është buxheti vetëm sot na erdhi në emaila zyrtare dhe përderisa thuhet që buxheti i vitit 2025 është 60% më i madh se i vitit 2020, pse atëherë nuk janë rrit para 4 viteve pagat. Mirë, po kjo po ndodh vetëm për shkak të zgjedhjeve. Dhe është rritje që ka mund ndodh sipas jush edhe më herët, jo tash. Po, por pavarësisht nëse është thirr ai që buxheti çdo vit është rrit, ne kemi pa që është dashur me u rrit çdo vit pagat, e jo vetëm 3 muaj para zgjedhjeve. Kjo po shihet që është faktikisht blerje e votës. Dhe aq më fyse dhe më qesharake është ku paga është rrit me këste. 55 euro vjen në muajin janar, kurse mësit formohet qeveria, ajo është taman blerje e votës me këste. 55 euro tani vazhdojmë në korrik. Dhe kjo është fyri për të gjithë shtetarët. Po e konsideroni si pagesë e ndarë në dy faza të votës nga... Unë e quaj pagesë me këste. Kjo është për mendimin tem, kryeministri Kurti, vendimin të cilin e ka marrë, për rritje të pagës, kjo quhet rritje me këste. Kur gjë tjetër nuk mund ta quajmë. Por ta kështu kanë qenë mundësit buxhetore, zonja Bdyqi. Pjesën e parë të vitit kaq, pjesën e dytë vitit pjesa tjetër. Mirë, nëse na flasim për një rritje të buxhetit çdo vit dhe gjithmonë kryeministri Kurti është krenuar me ato që ne po e rritim buxhetin, pse nuk ka ndodhur atëherë para 4 viteve që të rritet buxheti? Dhe nuk mendoj që është arsyeshme që të krenuhet kryeministri Kurti me 6,80 € që e ka rritë çdo vit, apo që ndodhi vitin e kaluar, apo që ndodhi tash, kur ka ndodhur rritja e pagave. Me 6,80 € nuk mund ta quajmë në rritje të pagës. E aq më pak tash 55 € të cilën ne e shohim manipulim të blerjes së votës. E asgjë më shumë tjetër. Kjo është rritje e pagës për blerje të votës. Dhe kjo është shumë fyese për qytetarët të cilët, për zyrtarët publik të cilët ju ka ndodhur. Ne kemi pa dhe kemi marrë mendime të shumta ku zyrtarët publik janë shumë të paknoshëm dhe janë të revoltuar me këtë rritje të pagës, sepse edhe ata po e shohin që është vetëm manipulimi i blerjes së votës. Ndërkaq që apo bëhet fushatë edhe nga ju si opozitë me këto premtimet, unë do të rris kaq pagën, unë do të rris kaq pensionet, LDK thotë që unë do ta bëj 150 euro koeficientin e pagës në sektorin publik, që është 110 tash, ju keni premtuar që do të bëni 500 euro pensionet për pensionistët. A mos po luan edhe opozita? Jo, nuk është ashtu, sepse ne po e kemi pa buxhetin se sa është tash dhe sa mund të rritet ndërkohë, sepse çdo vit buxheti mund të rritet. Dhe ne kemi parashikuar që është këtë normale dhe këtë e kemi llogaritë edhe në parti dhe kemi kalkuluar që rritja e pagës